Mbrëmje nderuar teleshikues, jeni me emisionin Click Plus. Tema e sotme është protesta e studentëve në Tiranë dhe të problematikat që lidhen me pra kërkesat dhe nevojat e studentëve atje, por sigurisht pa përjashtuar dhe kërkesat dhe nevojat e studentëve edhe në Maqedoni, për shkak se paka shumë studentët ballafaqohen me të njëjtat probleme. Atje tashmë më tepër se një javë studentët jo vetëm Tiranës, por gjitha universiteteve në Shqipëri janë bashkuar në një protest masive dhe akoma të papolitizuar edhe përkundër tendencave për ta përvetësuar njëri krah ose tjetri këtë protest. Pra deri më tani është një protest të jetë unike dhe i ngjan asaj proteste të studentëve të dhjetorit, pra vitit 91, sepse protesta të tilla nuk mbanë me Shqipëri atë këtë pasur siç ka tani dhe si duke studentët janë të jetë të vendosur për të arritur kërkesat e tyre. Madje tashmë kryeministri Rama është përulur përballë kërkesave të studentëve dhe është i gatshëm që t'i realizojë të gjitha, por studentët refuzojnë pra që të kenë një lloj komunikimi me kryeministrin Rama dhe me çdo autoritet tjetër. Nuk e di se si do ta si kanë planifikuar që ata ta menaxhojnë këtë pra këtë revolt dhe si planifikojnë ata që ta që të zgjidhin këto probleme. Por për diskutuar për këto edhe tema të tjera, sigurisht gjitha problemet që lidhen me botën universitare, me shkollimin e lartë dhe jo vetëm nga krahu i studentëve, por edhe nga krahu i pedagogëve, por përse jo edhe këndvështrimet politike. Sot do të diskutojmë me 6 persona të ftuar në studio, duke filluar nga Ariton Rama, nga Forumi Rinor Shqiptar për Studentët. Mbrëmje, mirë se erdhët. Ju faleminderit shumë, Mbrëmje Rama. Nermina Hamidi nga Unioni i Studentëve Shqiptar, një organizatë tjetër i studentëve. Mbrëmje, mirë se erdhët. Mirë Rama, ju faleminderit për ftesën. Gjenis Sulejmani, politolog, gazetar, po edhe student, pra ka qenë aktivist gjatë gjithë kohës. Mbrëmje, mirë se erdhët. Mirë se gjetë, faleminderit për ftesën. Driton Kuçi nga BDI, mbrëmje, mirë se erdhët. Profesor, gjithashtu edhe profesor universitar. Flakron Bexheti nga Alianca për Shqiptarët, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Dhe Liridon Huseni nga Forumi Rinor i Lëvizjes Besa, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Gjithashtu, për pak minuta, do të kemi edhe një lidhje direkte nga Tirana me pedagogun dhe aktivistin e njohur nga Shqipëria, zotin Ervin Goci. Por, për para se ta lidhim atë, do të bëjmë fillimin e diskutimit në studio. Unë do të preferoj që ta nisim me studentët që të shohim pastaj për të vazhduar. Nermina, me ty po e nisë, si e shikon njërë këtë protest në Shqipëri? Atër kështu, Unioni Studentor Shqiptar para 2 ditëve ka dalë edhe me qëndrimin pozitiv ndaj kësaj proteste, e mbështesim plotësisht, dhe më thamë protestën dhe cila po ndodhë në Tiranë. Jo për diçka tjetër, po thjesht për të tregu se me të vërtit fuqia e popullit qëndron tek rinia dhe studentët, dhe pa dyshim se ata janë armia e popullit. Po ashtu kërkesat, 8 kërkesat e parashruara nga studentët e Shqipëris, janë kërkesa mund të them të ngjashme të cilët paka shumë na prekin edhe neve, dhe pse në Maqedoni balafaqohemi edhe me problemet të tjera, të cilët kërkesa ne i kemi shtruar në disa format të ndryshme, gjithse se ajo që po ndodhë në Shqipëri është një lojtë them, kështu definitivisht motivacione edhe për studentët në shtetet të tjera, dhe ndoshta për organizime të ngjashme edhe në Maqedoni, pse jo. Kur e shea të protest, qëfar në tjenë si studentë, pra si bashkëmoshatare? Krenari, për arsye se zakonisht, mos ta generalizojmë situatën, po ndoshta në gatishullin balkanik, paka shumë kove të fundit po nënçmojt fuqia studentore dhe rinore, a realisht ata janë e ardhmja, ata qëndron fuqia, sepse asë një parti politike dhe asë një qeveri realisht nënçmohet nga institucionet, nga qeveritarët, nga njerëzit të cilët realisht duhet të ndëgjojnë ato kërkesa, mirë po si zakonisht hasim në vesh të shurdhër, kjo është ajo që fatkesish ju ka ndodhe dhe studentve dhe rinis këtu në Maqedoni, edhe mund tem që fatkesisht jemi të dëshprum prej shumicës e kërkesave të cilët edhe ne i kemi shtruar, diri tek institucionet e larta të arsimit, dëmë thonë Ministri Arsimit, pasaj edhe diri tek të tjerët, të cilët zakonisht kur kemi kërkuar diçka nuk kam pasur shumë ko për të në ndëgju. Ok, Ariton, edhe ti një përshtypje për protestat? Këndvështrimi është mjaft normal, besoj që po manifestohet parimi normali demokracisë jetësore,
që në princip ka dhënë në dy pole konceptin e pavarësisë qytetare rinore para një ngritjes së vetes përgjegjësisë politike qeveritare. Mendoj që kryesisht protesta në Tiranë pashiron klithmën dhe mlefin edhe të bukur dhe të trisht rinor me një frym parimore demokratike evropiane, që në, ka pashiruar dy koncepte edhe politike edhe koncepte demokratike. Para ndarjen e politikës nga partia, pra pashirimin interesave qytetarë. Si ndarjen e politikës? Normalisht, deri tash, të gjitha interesat qytetare janë konceptuar si sinkron interesave partijake, pra partia ka dhëqur interesat politike qytetare, ndërsa tash, me klithmën rinore qytetareske, ka reflektuar që të ulet partia politike konceptin e mendje mallësisë dhe egoizmit të saj, mbara për realizimin e përgjegjësisë të interesave qytetare. Pra kjo është dallueshmëria që kemi interesa dhe kërkesa politike të studentëve përballë pa përgjegjësisë njëkohësisht partijake e qeverisë. Dhe njëkohësisht kjo lloj është edhe sinteza substanciale apologjike njëkohësisht të vetë studentëve. Dhe normalisht ka thyer parimin ose tabun që vetë të rritë nuk janë pasiv në vendin e Republikës së Quajtur Shqipëri, pra ka thyer mosbesueshmërinë dhe besimin që në një farë mënyrë që këta student kanë fuqi studentore për të ballafaçuar me problemet e tyre. Okej, gjenis një. Goni, historia e civilizimeve na mëson se civilizimet edhe më parë, por edhe sot, maten me vedijen kolektive apo vedijen shoqërore për të ballafaquar dhe për të kërkuar përgjegjësi nga autoritetet. Keni parasysh këtu autoritetet shqiptare. Kjo që pëndodh në Shqipëri është një pasqyrë shumë e mirë se populli shqiptar është renditet tek civilizimet moderne, ka vedije kolektive, din të ndaj politiken, apolitiken, moralin, dhe është e gatshme që në çdo kohë të hapëroj me civilizimet tjera moderne. Unë përveç se krenohem nga ana tjetër, shikuar anën tjetër të medaljes, më vije keq që një pasqyrë të tillë nuk e shoh edhe në Republikën e Maqedonisë, apo nga vetë studentët dhe rinia shqiptare që përfaqëson këtu një kolektiv apo një komunitet të përcaktuar. Deri më tani në Republikën e Maqedonisë, unë mbaj mend vetëm protestën e vitit 2006, në qofse nuk gaboj, nga organizata jo qeveritare Realiteti aso kohë, që ishte një protest me numër të madh protestuesish, ku patën ngritur vedijen dhe patën kërkuar përgjegjësi nga autoritetet. Prej asaj kohe, mendoj se partitë politike kanë arritur ta satanizojnë zërin e studentit, veçanërisht zërin e të rinjve në Republikën e Maqedonisë. Të doja që një pasqyrë e tillë të ndodhë edhe në Republikën e Maqedonisë, që të mund të krenojme se jo vetëm shqiptarët e Shqipërisë janë pjesë e një civilizimi modern, por edhe shqiptarët e Maqedonisë që do të shpërthejnë nga një tribalizëm dhe të kalojnë në proceset demokratike, e si proces demokratik edhe akt demokratik më i madh se protesta nuk ka. Dakord. Liridon, ti vjen nga forumi rinor i Lëvizjes Besa, por megjithatë je student apo? Po. Pra, për njëherë për te petkut të partisë, si e konsideron protestën në Tiranë. Historia e popullit shqiptar. Ndërkohë regjia, kur ta kem gati, më informoni me lidhje me Skype. Po. Historia e popullit shqiptar njef di protesta më të mëdha të studenteve, do më thonë ajo e vitit 1991 dhe kjo e cila po ndodh në ditët e sotmit, protest e cila ka filluar nga student vërtet të pavarur. Kjo protest ka filluar gati afër 8 ditë, ata e kanë ngritur zërin për kërkesat e tyre të cilët i gëzojnë ata dhe duhet që t'i kenë. Kjo iniciativë e tyre studentëve apo kjo protest vërtet është për të përshëndetur dhe është një atmosferë apo klim e ngrohtë të cilën e kanë krijuar edhe tek studentët në Maqedoni, por edhe në Kosovë. Unë e vlerësoj shumë këtë iniciativë për faktin se kjo protest është e pavarur nga partitë politike dhe çdo ditë studentët deklarojnë që nuk do lejojnë që partitë politike t'i futin duart në këtë protest dhe
nuk do të ndalen derisa ti plotësojnë kërkesat e tyre. Pra partitë politike nuk duhet të ndërhyjnë në këto protesta. Po, nëse ti vjen nga një parti politike, nesër nëse një grup studentësh do të protestojnë, do të konsiderohet ti për shkak? Realisht do duhet të kishim mbështetur si student, pa mos mbajtur anë të partive politike. Kush një edhe ju si vlerësoni këtë? Kështu gjithmonë edhe subjekti jonë politik, për dhe unë personalisht, që nga fillimet e mija në si asistent, si ligjerues në universitet, them, mendoj, besoj se studentët janë kategoria më e shenjtë e shoqërisë tonë. Aktualiteti në Shqipëri më gëzon, është do me thënë ngritje vetëdijes kolektive, me 8 kërkesa, me sa di unë. Kërkesat janë të arsyeshme, dhe mendoj që sa janë kërkesat e arsyeshme, aq më e madhe është edhe arsyeja për të lidh një urë komunikimi me institucionet, për t'i pa dhe për t'i analizuar kërkesat në fjalë. Mendoj se që nga pika e parë, do me thënë, janë kërkesa legjitime, do me thënë, hiqe tarifave për mbartjen e provimeve, hiqe tarifave për humbjen e semestrit, dhe mendoj që të gjithë fuqimisht duhet të mbështesin këto, por ama, sa janë të nevojshme këto protesta, sa është i nevojshme kjo revolt, aq më i nevojshme është edhe gjetja një zgjidhje të shpejtë. Ju e dini se jemi në fund të një semestri, dhe me thonë, dhe atje po bojkotohet mësimi, që nuk është mirë për shëqëri, nuk është mirë për të rinjtë, por ama besoj që deri sa të gjindet një rrugë e përbashkët në mes studentëve, palës protestuese, dhe me thonë, dhe institucioneve vendore, uroj që sa më shpejt të gjindet një zgjidhje e tillë, dhe se me fanatizëm të madh ne përcjellim çdo lajm që na vjen nga Shqipëria. Jo, s'do të thonë se me fanatizëm e përcjellim. Pra mund të kesh një qëndrim ose një tjetër. Jo, me fanatizëm do të thonë përcjellim të gjitha ngjarjet që ndodhin në Shqipëri, por edhe kjo është më së e rëndësishme edhe për ne. Ju si pedagog ka mbështetje këto protesta? Zërin i sotishit atje. Unë thash që në fillim se kërkesat janë më së të arsyeshme. Janë kërkesa të arsyeshme. Ulja e taksave, do të thonë, dhe tarifave të ndryshme për pagesa, për semestra e kështu me radhë, dhe mendoj se atë sa janë të arsyeshme këto kërkesa, po ashtu të rëndësishme është edhe arsyeja e gjetjes së zgjidhjes, se nuk mund të shkojmë në pafundësi me protesta, me humbjen e procesit mësimor e kështu me radhë. Dakor, prakon edhe ti vlerësim? Fillimisht ju përkësoj për debatin, për temën, por me gjitha të vlerësoj se nuk është dashur të ndodhë kjo në Shqipëri që të nëzit një alarm këtu të meremi me çështje studentore të universiteteve. Më përgjësi e dim se protesta është shpreje pak nacisë dhe kjo që ndodhë në Tiran me studentet e Shqipërisë është një shpreje pak nacisë, e natyrshme, e liqme dhe përvërsisht që kjo ndodhë në ditë të ftohtë të nacare, me gjitha të tjep një ndjesi të krenarisë se si studentet luftojnë për të drejtat e tyre, ma dje e shose po zgjën edhe ndërgjegje edhe në përhapsirat të tjera, dhe kjo debati ndimon dhe me thënë debatit në përgjithsi që ne të meremi pak edhe me studentet tanë, me gjendjen e studentve tanë, me universitetet tanë, respektivisht studentet gjithmonë kanë pasur drejt, proceset e tila kanë qenë politike që për çdo gjë që kanë protestuar studentet kanë patur drejt, nëse bëm një retrospektiv edhe të ngjarjeve në Maqedoni dhe në Kosovë, në Shqipëri, të gjithë protestat e studentve dhe me thënë kanë qenë triumfuese. Është vërtet se çdo pushtet ka frikë më të madhe ndaj protestave të studentve se sa të klasës punëtore, sepse aty fshihet ai shpirti luftarak, revolucionar, mjaft i arsyeshëm. E dini se studentët edhe në botë janë të njohur me protestat e tyre të se të kanë ndryshuar dhe kanë ndryshuar regjime, pushtete dhe qeveri, dhe kuptohet se për të krijuar një shoqëri të shëndosh, është shumë e rëndësishme që të dëgjohet zëri i studentëve. Është mirë që të zgjojnë ndërgjegjen këtu në Maqedoni, sepse nëse bëjmë një analizë edhe të tarifave ku shifet një pik e kërkesave të studentëve të Tiranës, shifet se tarifat të studentëve të Maqedonisë janë më të larta se atyre të Shqipërisë. Dhe kjo do të thotë se duhet të japë një shenjë alarmi
edhe tek studentët që të jenë të arsyeshëm për te elementeve të tjera, qofshin ata që i kanë nëpër universitetet ndikimeve partijake politike, ata duhet të jenë të guximshëm sepse flitet për trurin e shoqërisë, për familjet të shëndosha, për cilësinë, por universitetet të cilat për fat të keq, sidomos shtetërore, janë domethënë të partizuara dhe po sakatojnë të ardhmen e studentëve me një qasje krejtësisht ndryshe, duke mos i lënë që të jenë dhe të funksionojnë në formë të pavarur, gjithashtu pa mos pasja një strategji sa fat gjate për punësimin e atyre studentëve, ku kemi një migrim jashtëzakonisht të madh. Domethënë është një temë që duhet të merret më seriozisht. Për te debateve televizive duhet të shifen çështjet dhe të analizohen mirë arsyet se cilat janë kërkesat e studentëve dhe cilja është e ardhmja e tyre në përgjithësi. Mirë, regjia, nuk e dija, mund të ma transmetoni tani Ervin Gocin, i cili lidhet përmes Skype-it nga Tirana. Dakor. Përshëndetje, dëgjoj. Përshëndetje profesor, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Po shoh që jeni në shesh nëse nuk gaboj, a protestote në këto momente? Jam në shesh, janë diku mbi 100 studentë që janë akoma në shesh dhe protesta vazhdojnë gjithë natën si edhe nata që kaloi që kanë ngrirë këtu. Dakord. Profesor, ne sigurisht ndjekim gjitha informacionet që vijnë nga Tirana, por ju jeni më të familiarizuar dhe jini në detaje gjërat që po ndodhin atje. Deri në çfarë niveli ka arritur protesta e studentëve në Tiranë? Protesta mendojon që ka arritur në nivelin që ata nuk kthehen më në universitet, pa marr të gjitha ato kërkesat që kanë bërë, të cilat janë arritur një konsensus shumë vështirë, sepse imagjino të kesh 10.000 veta në shesh dhe 68 pika është në kufitet pamundurës, po le të themi janë kërkuar ato që janë më imediate. Jemi pak zënë studio. Janë kërkuar dëgjon? Po, ju dëgjoj. Janë kërkuar ato që janë më imediate, janë kërkuar ato që studentët në mënyrë instinktive kanë kuptuar që i duan për momentin, po unë nuk kam asnjë iluzion që këto kërkesa do zgjidhin problemin e arsimit lartë në Shqipëri, po me siguri do hapin lojën që këtu çështja universitare, studentore, të fillojë të merret shumë seriozisht edhe të kemi një përgjigje dijetoze ashtu siç e meritojnë studentët edhe arsimit. Goci, a janë gjithë studentët të unifikuar kur flitet për këto 8 kërkesa, apo mbase ka edhe kërkesa të tjera të cilat ende nuk janë artikuluar nga ana e studentëve? Ka pafundësisht kërkesa, sepse çdo fakultet ka problemin e tyre, edhe ky lloj kaosi që shitet si model autonomie, që çdo universiteti i jepet e drejta që të formulojë normativa dhe të japi tarifa dhe të bëjë lëvizje administrative me ca borde fantazën, cilët asli nuk e di se ku t'i japin në logari, sigurisht që kjo lloj kaosi reflektohet dhe në universitete. Po për fat, le themi që studentët kanë kuptuar se cilat janë problemet tyre themeltare, që janë imediate, dhe ata i kanë artikuluar dhe më duket se janë kërkesa dhe diku të mira, po nuk e ngrenë çështën e ligjit në themel, aty ato kërkesa do ndërhyrë se zbën në ligj, dhe nuk e di se gatshëm drejt kryeministri për të ndërhyrë në ligj, dhe kjo është testi më i madh, po sipas konsideratës time dhe shumë kolegëve, sado që ndërhyj kryeministri, ai ligj nuk bën ishte skaduar komplet, është ligj i bërë mbrapsht, i bërë për interesat fsheta dhe duhet të hedhur në kosh plerave dhe duhet të rifilluar një dialog. Nëse duhet bërë një dialog, nuk duhet bërë një show dhe performancë televizive, po duhet bërë një dialog mbi një ligj të ri. Pra dialogu është le të themi një pozicion normativ i palëve, cilë thonë ne tani do ulemi me vullnet plot për të gjithë një ligj shumë të mirë dhe për të bënë ca parime tjera mbi një ligj të ri, po jo mbi këtë që ekziston, se ky sa do që të ndryshosh, mund të përmisohen ca gjyra, po unë nuk kam asnjë lloj besimi që do prodhojnë në një ndryshim rrënjësor. Kjo që po thoni, më duket se është një moment i ri, sepse studentët gjatë gjithë kohës kanë refuzuar që të bisedorës e tulen me kryeministrin Rama për këtë. A do të thotë kjo që tani ka një lloj tendence për të ulur realisht, pra jo për një spektakël mediatik, por për të ulur tamam për të bërë një ligj të sigurt për studentët? Po, eksakt, do më thënë ideja është që nëse do dialog, duhet në kryuar kushtet e dialogu, dhe kushtet e dialogu nuk kryuar në rrugë. Për mua, dialogu real për ligjin do të filloj në momentin që
do merren disa masa tranzitore që do garantojnë studentët që kërkesat e tyre do plotësohen, do ketë garancira me dokumenta dhe me shkresa zyrtare që ato gjëra që ata kërkojnë do plotësohen dhe nuk do ketë humbje rrugës, dhe në atë moment ata për mendimin tim do pranojnë që të kthehen në universitet, mësimi do i kthehet një lloj normaliteti. Dhe pas asaj, unë vetë do i sugjeroja dhe e mendoj që do ishte imediate që ata të bënin zgjedhje, zgjedhje që kanë që 2011 që nuk i bëjnë, sepse statuti i Universitetit Tiranës nuk është konstituuar akoma, dhe ai statut mund të i japi legitimitetin që të thirren zgjedhje, ata zgjedhin këshillat, dhe dialogjit bëhen me njerëz të zgjedhur, me njerëz që profesojnë interesat e studentëve dhe jo me pinjollat e partisë. Dakord. Meqense jeni edhe pedagog në Universitetin e Tiranës, çfarë qëndrimi kanë universitetet për këto protesta? Atëherë, nuk ka një qëndrim të unifikuar. Total të Universitetit Tiranës ka një qëndrim i cili ka qenë 2014-ën faktën, po ndoshta me shkresë dhe të shkruar është në 2015-ën. Në momentin që është propozuar ky ligj, Forumi për Liritë Akademike, ku unë jam pjesë, ku jam pjesë profesorë të nderuar, Mark Marku, profesor Tan Fuga, e shumë të tjerë, në kryesisht me bazë nga histori filologjiku, dhe madje ne kemi prezantuar një platformë në atë kohë, e cila i kemi sugjeruar ministrisë që t'i merrte në konsideratë edhe t'i implementonte tek ligji i ri. Ata, jo vetëm që nuk i morën në konsideratë, por kanë injoruar totalisht. Student, pedagog, tërë bazë universitare, dhe ja ku jemi sot, një arrogancë e pashoq, e cila ka prodhuar këtë gjë, sepse kjo protesta në rrugë kështu nuk ka ardhur rastësisht, a kupton që një moment studentët u zgjuan. Studentët i është miratuar një ligj që i rrjepte të gjallë dhe nuk ka pas një arsyetim, nuk ka pas një studim, nuk e marrën konsiderat grupet e interesit dhe ata që kanë me vërtet një stake në këtë histori, dhe kanë vazhduar në mënyrë qorre dhe me arrogancë drejt atij ligji, duke thënë që ky është i mrekullueshëm etj. Etj. Dhe ky rezulton që është një faliment i madh, jo vetëm ligjor, jo vetëm politik, jo vetëm ligjor, por edhe shumë politik. Është një lloj skandali politik, cilën sigurisht kryeministri do të përpiqet ta zbusë, sepse nuk do ta prezantojë si falimentin e vet, por ndërkohë dhjetë mijë veta në shesh flasin tjetër gjë. Edhe e fundit, Guci, sa forcë kanë studentët që të vazhdojnë të mbajnë kaq të pavarur, po themi, protestën, sepse gjithmonë ka tendenca nga forcat politike për ndërhyrë dhe për të përvetësuar një pjesë ose një hise të kësaj proteste? Studentët kanë shumë forcë dhe studentët nuk shkojnë më në universitet. Në një gjë është e sigurt, sido që të marrë protesta, studentët nuk kthehen në universitet. Dhe këtu i parë një gjë që akti i fort, i madh, i parë, është akti i braktisës së universitetit. Ky është akti i parë. Aktet e dyta pastaj sigurisht mund të kishin ardhur me një pjekuri, me një sistem përfaqësimi ku mund të artikuloheshin gjëra të tjera që kanë karakter pak më normativ, pak më strukturor, pak më sistemik, por gjithsesi studentët në këtë moment që janë dhe në këtë lloj situate nuk kanë mundësi që të ulen dhe të reflektojnë më gjatë. Por nuk mendoj se kjo është vetëm detyrë e studentëve, kjo është detyrë. Unë mendoj në rrath parë pedagogëve, në rrath parë stafit pedagogjik, e institucioneve drejtuese të universitetit, sigurisht qeveria dhe patjetër pa diskutim studentët që duhet të jenë pjesë, po jo pjesë në lloj elektoralizimi që përdor studentët, bëj show mediatik dhe themi ja mua studentët ma dhan vistën tani dhe unë do bëj reformë sepse studentët më kanë miratuar. Studentët mund të flasin me profesorët e tyre një moment të dytë kur kthehen nëpër auditore. Dhe pastaj përfshihen të gjithë palët dhe ligji i ri, i cili mund të dalë nga kjo lloj skeme, mund të jetë një ligj jashtëzakonisht pozitiv që mund të prodhojë efekte mrekullueshme për një të ardhme të mirë të rive, të arsimit edhe të Shqipërisë dhe shqiptarëve kudo ku janë, se mos harrojmë që ne po flas tani për një televizion të Maqedonisë dhe ju vetëm keni studiuar në departamentin gazetarisë dhe domethënë mbarvajtja këtu ka një interes shumë të madh për shqiptarët kudo ku janë dhe sigurisht edhe për mua që jam Tiranë, mbarvajtja e universiteteve në Universitetet Shqiptare në Shkup dhe në Tetov, pa diskutim që ka shumë interes sepse fluksi duhet të jetë reciprok. Po, ai ndoshta është veprimi më i mirë që kam bërë ndonjëherë në jetë, po vetëm një pyetje kishte njëri nga panelistët për çfarë. Përshëndetje, Çumari Torama. Po, dëgjoni profesor.
Dhe është të pyës është hapë një lajmë që ditën e nesme është theksuar një përqarje e theksuar studenteve, lartë qoftë ure që mos tjetë, a është, a këndë një informacion që studenteve ndarë në dy pole, sa përket një palë dëshiron të jetë pro dialogu dhe një palë vazhdon të qëndroj në protesta, a është e vërtet kjo lajmë apo jo? Edhe për në fund, gjithë të rritë në Maqonisë solidarizohen me protestën në Tiranë dhe besoj që keni reflektuar që dhe ne të reflektojmë dhe të vidhisojmë dhe pak. Shumë faleminderit për solidaritetin. Unë di që ka pas të lëvizje të cilët janë të karakterit të disa zgjedhjeve informale që ata bëjnë mes tyre dhe mes sa di zgjedhjet janë për përfaqësim në rang organizativ. Nuk di të ketë një vendim për uljen tavolin dhe për të vajtë në dialog. Unë mendoj që në këtë fazë, ku janë kërkesat janë të qarta, mënyra se si dilet janë të qarta, disa masa që kryeministri mund t'i merrte pa ul fare në dialog me të skali dhe fare për të shkrirë borde dhe ata që i ka emëruar ministria nuk ka nevojë të ulesh në dialog me studentët. Për çfarë do ulesh? Në dialog me studentët. Pra, shumë gjëra mund të bëhen dhe s'ka nevojë dhe realisht nuk është nevojshëm dialogu. U mjafto t'ju kujtoj çfarë bëri zoti Macron në Francë. Mori masat, nuk ul me asnjëri nga ata. Tha, shqetësimet që ndrojnë, problemi është madhor, mori 4 masa, i kërkoj falje francezve për që kështë e bërë, fjalimi ti zjarë 13 minuta dhe Franca me sa duket mund të hynë një rrugë normaliteti, ndërkohë që këtu kemi një kryeministë që fletë nga 20 ditë me nga jore gjysë, dhe nuk e di që a bon fletë me vete para pasyres, nuk kuptohet fare se që do me bo dhe ku do me vajtë, dhe problemi është me këto forma, a i ka, mi farë kuptimi, ka ullë autoritet në vetë, të institucioni edhe të vetës, edhe për mua ka bërë një loj degradimi do e qërën të komunikimit publik, kur studente shofin këto loj skenimesh me forume partije, sigurisht që aji si bashkëbisedues nuk është i besueshëm, dhe ata e dinë që mundësia për të bërë hilera politike dhe për të bërë diversion është shumë e madhe dhe i ruhen kësaj, dhe unë besoj që do t'i ruhen, sepse kjo është i loj ekuilibri frike që ata kanë që mos përdoren, dhe nuk do shkoj njëri, në qofë se ata vendosën të shkojnë, me siguri nuk do jetë vendimi i gjithve, sepse në energji duke që ata nuk duan të shkojnë, nuk duan të bëhen pjesë, në qofë se ndodhë, kjo do jetë përqarja reale, përqarja reale do jetë kjo me disë disave që ashtu, dhe kjo pastaj mund të kryoj krizat pa para, që mund të reflektohen në rangë universiteti, këtu pastaj mund të futen interesa dhe gjyra, dhe këtu realisht mund të ketë një krizë gëgjatë madhe. Unë nuk e kam informacion këtë gjë, kam folë me student, i kam takuar, dhe më kanë thënë që ka tendencë për të bërë zgjedhjen përfaqësie, po në rangë organizativ. Unë vetë do sugjeroja, duke e parë nga pozicioni, unë jam një individ, jam një pedagoga, imaginoni, nuk profesoj absolutisht asnjë tjetër përveç së vetës, po unë do sugjeroja që në këtë rast të ketë disa masa urgjente nga qeveria, tranzitore, cilat japin garancira atyre që të hynë në universitete, pra kërkesat të orientohen dhe të drejtohen drejt zgjidhjes, dhe momenti që është kjo, ata detyrimisht që do shkojnë në për auditore dhe aty pastaj mund të filloj dialogu dhe mund të bëj dialog me ministrit kënaqet me ta, po masi ka plotësuar këtë kërkesa, masi ka kaluar gjendja e jashtëzakonshme e braktisës universiteteve, dhe rënjë sistemit, falimendit sistemit, dhe kjo pastaj mund të përmisonte dhe mund të normalizonte të gjëmë. Shumë e mendoj unë pak nështë. Dakor, Ervin Gozi, ju falenderoj shumë për këtë lidhje direkte që bëtë nga sheshi Skënderbej në Tiranës. Nuk i një të ftuari, do mi përshëndesësh, ju përshëndesë ngrotësish nga Tirana me gjithë temperaturë është minus. Falimderit. Uroj të kemi komunikim dhe të kemi mundësi të jemi njëherë në studion tuaj atje, agron të falenderoj shumë. Faleminderit, mirë pafshim, natën e mirë. Mirë pafshim, mirë pafshim. Mirë, ishte Ervin Goci, aktivist i shoqërisë civile nga Tirana. Nëse doni mund të urdhëro. Ajo që deshta të reflektojnë nga informacionit të profesorit, mendoj që oke imi të qartë që proteste kanë kthyer dinitetin e një populli gërshetuar me guximin intelektual të këtyre. Por ajo të cilën e prita dhe është një lajm shumë i mirë, është përsëri qëndron uniteti i studentave, të cilën në një farë mënyrë kjo është edhe thelbi i fuqisë kryesore të një proteste. Është shumë e vështirë të përqarojë, sepse ka pasur tendenca edhe nga pozita edhe nga opozita. Uroj të mos jetë ashtu. Kan, domethënë, studentët deri më sot kanë refuzuar të bëjnë çdo lloj dialogimi me tani ishte momenti i ri që edhe mbasë mund të. Absolutisht, edhe dyta të cilën ndoshta kanë vërejtur pak si një mangësi, por normalisht
i besojës e frime të lirë dhe të pavarësisë rinore, është stili organizativ i protestave studentore. Tash besoj që me të se çdo protest i mungon një lloj koncepti të leadershipit, të cilët do t'i bartë dhe vendimet më të përgjithshme dhe më konkrete nëse ka nevojë gjatë proceseve ose ditëve në vijim. Mendoj që profesori e dha një lajm shumë të mirë që tashmë protestat po kanë një çështje më konkrete edhe organizative, edhe në leadership, edhe në aspektin që ka dalë ball me kryeministin Rama që fatkeqësisht e kemi një biemër këtë rast. Dhe një farë mënyre ka reflektuar mbi bazën e konkrete të fatkeqësisht tuaj. Jo, fatkeqësisht dhe fatmirësisht ndoshta sepse Rama kemi me sasi biemrën si familje numër 8 në botën shqiptare, por fatkeqësi sepse Rama tash ka krijuar institucionet e... Se mos ke dur një lidhje farefisnore me kryeministin. Jo, nuk besoj, por esenca është që Rama tash më ka krijuar një koncept të institucionalizimit të saj mbi bazën e do thot ka kazanave, të kadriove ose të ngelafshëve, kështu e perceptonte këtë stil të protestave. Mendoj që po fillon edhe humbjen e tretë të protestës publike nga afera armëve dhe nga Kalimashi. Normalisht e shmoj interesin për dhe vullnetin e hapur për të bashkëpunuar me protestuese, për mendoj që duhet të ishte më koncis dhe më konkret mbi bazën e interesave. Për realizimin e interesave studentore. Po, lidhje me këta apo? Lidhje me temën, mendoj se e shoh se paraqitet një entuziazëm shumë i madh për të pasqyruar situatën atje. Okej. E tham më herët, është mirë që të merren parasysh kërkesat e studentëve. Pa më synë detale tjera politike, sepse nuk kemi ndoshta kompetent për ta cilësuar sistemin politik, ne dëshirojmë të kemi një Shqipëri shumë të fort, politike dhe me thënë, në interes të zhvillimit ekonomik, një Shqipëri që sheh nga ne, dhe kisha dashur, kisha lutur edhe juve si moderator, të orientojmë pak në programin në çështjet pak më të prekshme për studentët këtu, për të ardhmen këtu, për proceset politike të cilat ndërlidhen me studentët. Kemi edhe 20 minuta për diskutuar për studentët tanë, për realitetin tonë. Kështu që kisha pas dëshirë që... Këmimit janë asë më dhaqë, ndoshtë ato 20 minuta asë dhe asë një aftuash me diskutoj me zvete. Nuk më duket shumë e drejt të bëjmë analistin dhe me thonë, është mirë që të fokusomi në probleme se kemi, jemi edhe në prak të ndryshimeve kushtetuse, edhe studentët duhet të jenë të informuar, së baku mësë jenë të heshtur edhe kërshi probleme politike, sepse këtu do e egzistoj motoja ose të protestojnë ose të migrojnë. Po është mirë që të qasimi pak më shumë vërtet, dëshirojmë që Shqipëria sa më shpejt të zgjedhë këtë problem, edhe ne të shofim se ku janë studentët këtu dhe cila është arme e studentëve. Jo vetëm të informuar, për ndoshta duhet edhe ndëgjohen nga ona tjetër. Jo, pyetja është kjo. Çfarë shqetësime keni ju si student kur dëgjoni për shkak edhe kolegët tuaj nga atje, po lëre, pra, ju keni probleme të përhershme cilat edhe i keni artikuluar në opinionin publik. Cilat janë ato, leti rikujtojmë. Okej, i bashkan gjitëm mendimeve të kolegve para prak, cilën, do më thënë, komentuan rreth çështjes në Shqipëri, edhe me qenë se, do më thënë, e kemi qartë vetë se atë pjesë atje, dua të kthejmë pak edhe problemeve reale këtu në Maqedoni. Mund të them fatmirësisht që gjatë këtyre debateve televizive dhe do më thonë thjesht të diapazonit cilët ju jepet studentëve dhe rinis, është ndoshta ambienti i vetëm ku ndëgjohen kërkesat të cilët i kanë studentët, për pos ftesave të tjera të cilët ju kemi bërë, po gjithmonë do më thonë nuk kemi ndëgju, nuk kanë lënë hapësirë për të bashkëpunu ndoshta më tepër. Unioni Studentor Shqiptar si organizatë studentëve shqiptar, do të thonë është formuar para 6 viteve, edhe ndoshta për këtë pjesën e qëllimit formimit saj, mund të flet ndoshta shumë më tepër edhe arritonin cilën e kanë përballë, meqense ka qenë pjesë aty grupacioni në fillim, mirëpo dhe unë arritoni dhe të gjithë të tjerët të cilët kemi qenë dhe jemi tashmë pjesë e kësaj organizate, kemi qarë në studentët shqiptar në Republikën e Maqedonisë kanë pasur shumë probleme të ndeshme gjatë shumë viteve. Unë jam në komunikimin ndërkombëtar, jam viti i dytë në Universitetin e Shtulet. Për këto 2 vite, çfarë ke hasur, çfarë të ka shqetësuar? Do me thonë, ka pasur shumë probleme dhe të cilat ndoshta do t'i kisha përgjithsuar në 3 pika kryesore dhe të cilat do t'i elaboronin bashkë, ato janë arsimi i barabart, arsimi cilësor dhe mos përdorimi disa mekanizmave motivues, më thonë, gjatë gjitha viteve akademike. Pse po i cek këto? Disa herë me radhë kemi kërkuar arsimi barabart, në nënkuptoj me diskriminimet të cilë ndodhin në për universitetet, duke filluar nga Universiteti Shtetëror Shën Kirili dhe Metode. Edim shumë mirë aty se si funksionojnë parlamentet studentore, problemet të cilët i kanë hasur ata, dhe sidomos studentët shqiptarë me të cilët janë balafaquar me probleme në Universitetin Shën Kirili dhe Metode. Nga ana tjetër, Universitetin Shtetëror të Tetovës, në përmjet të cilës, më thonë, është për të ardhë keq se me çfarë probleme ata student balafaquan atje,
Milionit acik edhe protestën të cilën ata, domethënë vitin e kaluar e organizuan, ishte në lidhje me drejtimet e disperzuara në Shkup, të cilët domethënë prej këtu dolën në Tetov dhe ne si Unioni kemi përkrah këtë protest. Pastaj po flas edhe për testimet eksterne të cilët ndryshime, domethënë ndodhen për një kohë të shkurt, por kjo protest ka qenë e studentëve, domethënë duke përfshirë edhe ata maqedonase dhe shqiptar, e organizuar po nga vetë studentët dhe parlamentet studentore, Unioni Studentor Shqiptar dhe shumë organizata tjera të cilët ishin bashkëorganizator, edhe ishin shumë të qartë në kërkesat e tyre. Gjendja jonë këtu është shumë më e mjerueshme, mund të them, në lidhje me Shqipëri, për arsye se në Maqedoni kemi të bëjmë me çështje të problemeve pak më ndryshe se sa ato në Shqipëri. Pse po e them këtë? Në Republikën e Maqedonisë, përposa asaj që duhet t'ju drejtohemi, domethënë, njerëzve të cilët janë kompetent për zgjidhjen e problemeve në instancat më të larta të arsimit, ne kemi edhe probleme të diskriminimit, sepse në Republikën e Maqedonisë jemi shqiptarë dhe maqedonas. Nga ana tjetër, domethënë studentët jo që nuk kanë qenë të zëshëm këtu. Çfarë dallimi ka kjo shqiptar? Ka dallim shumë, sepse ata atje domethënë janë të gjithë shqiptarë, janë bashkuar, thjesht orientojnë në kërkesat e tyre dhe po ndoshta fatmirësisht Edi Rama Spaku domethënë ka pranuar që t'i ndëgjon ata të ulen në tavolinë dhe ndoshta të formojnë ndonjë lloj bashkë punime. Ajo që na ka ndodhur neve më skeq se neve studentëve brenda këtyre 2 viteve, nëse më lejohet flas spaku për këtë periudhë, ose ne gjithmonë kur kemi kërkuar nga ministri i arsimit, domethënë i tashëm dhe më herët, nuk kanë gjetur kohë për të ulur me neve në tavolinë. Kemi ftuar në tryeza të rrumbullakta, kemi ftuar në takime, kemi përgatitur debate për tema shumë prekse, duke filluar nga migrimi i trimëve dhe studentëve nga Republika e Maqedonisë. Domethënë po ndodh kështu me një numër shumë masiv i trimëve, ndërsa të gjitha partitë politike lirish mund të them po dhe të gjithë njerëzit të cilët janë në kompetenca të ndryshme në qeveri, nuk po miren shumë me këtë problematikë dhe nuk po ndozojnë të rinjtat sa duan. Spaku kemi pas përkraj nga profesor universitar dhe nga mediat ku zakonisht e kemi shpruar kërkesat e tona. Ne ndërkohë do të thonë kemi iniciuar edhe këshillin nëpërmjet të së cilës kemi punuar që nga projekti i kaluar javës studentore. Këshill ky i cili përfshin të gjitha parlamentet studentore dhe organizata studentore dhe rinore dhe që këto ditë do të thonë duhet të reaktivizohet pikërisht për këto kërkesa. Me qenë se, do me thonë, pjesa e formës së protestës, pjesa e formës së presë e konferences dhe, dhe aktiviteteve të tjera të cilët ne i planifikojmë, nuk do ndalemi. Pavarësisht asaj që kryetari i komunës, Shofti Çairit, ose i ndonjë komune tjetër, pavarësisht asaj që ministri i arsimit dhe të tjerët nuk kanë pranuar deri sot që tulemi dhe të bashkëbisedojmë për problemet tona, ne do të vazhdojmë edhe në forma të tjera po flas hipotetikisht, as varësisht nga ajo se si bashkarisht ne do të organizohemi. Domethënë kjo nuk vlen vetëm nga një studentë si unë, mirë po nga organizata prej ku vjen e përfaqësoj dhe parlamentet të tjera studentore. Ne bashkarisht do të vendosim të gjitha mekanizma se si do të veprojmë më tutje, edhe shohim në qoftë se ata nuk do të na ndëgjojnë për ndonjë kohë të shkurt, atëherë ne kemi plan edhe aktivitete të tjera. Në qoftë se mund ndalidhem për një çast. Student janë në një moment të tha se studentët ose rinia nuk po dëgjohen nga autoritetet. Nëse të dëgjohen me vëmendje, do e bëj shkurt një paralele me atë që pëndodhë në Tiranë për të arterit e përfundimi dhe mesajin nga ajo që dua ta përcjell. Kur ne morëm vesh për studentët e Tiranës? Kur ne morëm vesh për rinin? Kur morëm vesh ne për një rebelim të studentëve, kur i pam ata në rrugë. Në atë moment mori kuptoi edhe Edi Rama, kuptoi kryeministria, kuptoi ministria e arsimit dhe gjithë institucionet tjera, përfshirë këtu gjitha autoritetet politike. Para me do tash, ne bëjmë debat për atë që ndodhë në Tiranë. Do të thotë reflektimi është jo, jashtë kufive, lidhemi shpirtnisht krejtë e qartë. Por ajo që dua të themë se, numroj nërminja disa brenga studentore. Edhe unë nuk pajtohem me atë se nuk dëgjohet zëri i rinis. Unë jam i mendimit se nuk ka fare zë të rinis në Republikën e Maqedonisë, konkretisht e shqiptarë. I inkurajoj, kam qenë edhe dëshmitarë, edhe kam qenë, po, do të ndërlidhem, kam qenë dëshmitarë dhe kam marrë pjesë edhe në organizimet e Forumit Rinor Shqiptar, edhe në organizimit e Unionit Studentor Shqiptar, i inkurajoj, mirë po nuk duhet që organizime studentore të mbete në kuadër të tryezave të rrumbullakët.
ajo është vetëm një nivel deri kur ne mund ta ngrejmë zërin. Niveli 2, 3 duhet pasoj me metoda tjera. Nuk ka funksionuar diçka me tryezën e rumbullakët. Shkoj me hapin e 2, të 3-tin. Ministri i Arsimit sot, për edhe ata tjere që kanë qenë gje, për edhe ai që do të vinë nesër, jam i sigurt se nuk ka ndonjë strategji se çfarë mund të bëj me brengat e studentëve. Studentët duhet të dalin në rrugë dhe të paraqesin kërkesat. Është e qartë, universitetet, jeta akademike, megjithatë kur jeta akademike dhe studentët janë të sulmuar gjatë gjithë kohës me autoritetet, nënshtrohen nga autoritetet, nuk mund ta ngrejnë zërin, si shtat ju nuk dëgjojni. Jo, unë mendoj se nuk po e ngrit një zërin sa duhet. Tash së fundmi, pasi filloi protesta në Republikën e Shqipërisë, më kanë kontaktuar disa studentë që janë gatshëm për të protestuar edhe në Republikën e Maqedonisë, për të qarë hallet dhe për ta ngritë zërin më tepër, që dëgjoj pastaj për shkupin të fletë Tirana, sikur tash ne që po flasim. Minimum 3 studentë më kanë thënë se në moment që ka dalë lajmi se X i Y-i kanë nisur dhe ka biseda që do dalin në rrugë, kanë nisur të njëjtëve studentë të ju afrohen profesor, duke ju bërë kërcënime, them kushtimisht diplomatike, që zëri të mos ju dëgjohet, apo të i këshillojnë me ndonjë kërcënim, se nuk është tash momenti për të protestuar, ose në qoftë se merë guximin gjenisi të dalë në protest, atëre protesta do të personalizohet, dhe me kërcënime të tila është humbë edhe inkurajimi që studentët të dalin dhe të protestojnë. Shembull, tash as Aritonin nuk e dëgjova, as Nerminën deri tash nuk e dëgjova se është një farë bërthame ose një farë baze organizimit për të dalë dhe për të protestu. Vetë studentja tha që kushtet, por edhe flakroni dëshmojnë, ne gjithë kemi qenë student, kushtet duke filluar që nga konviktet deri te instanca tjera janë të mjerueshme. Dhe deri tash debati ka filluar dhe ka mbaruar në një tryezë të rrumbullakët. Ne duhet ta shfrytëzojmë edhe ta aq që thash edhe në fillim. Duhet pasur parasysh që ta shpërthejmë së pari atë revolucionin në veti. Filozofi politik... Klasim më shkurt se jemi shumë. Filozofi Karl Popper thot në një rast ne na duhet një revolucion shpirtëror që e definon sikur një kalim, një transformim nga tribalizmi në proceset demokratike. Edhe ne tani duhet ta kuptojmë se demokracia më e madhe matet me nivelin e gatishmëris që ne të protestojmë dhe duhet ta shfrytëzojmë këtë mekanizëm. Vetëm desha ta rrethiksoj në famyrë. Vetëm do mendimin që e keni vetëm atë, pa hyrje dhe pa marrim. Vetëm mendimin. Ajo që desha të them që unë pajtohem dhe plotësisht shpreh vullnetin për të protestuar për çdo problematikë studentore, Forumi Rinor Shqiptar, prej krijimit në mars, deri më tash ka marrë pjesë në 4 protestat për rastin e Almirit, madje ka asistuar në organizimin e tyre, por do desha të insistoj që përveç Forumi Rinor Shqiptar edhe kushdo tjetër që merr masa për realizimin e një proteste, duhet shoqërohet edhe me një vedi edhe kulturë politike dhe shoqërore të qytetarëve, të që bashkan xhiten dhe jo në një farë mënyrë të reflektojë me pasivitete ose me perceptime të ndryshme të kake të ndryshme. Prandaj them që edhe Forumi Rinor Shqiptar është bazuar prej Unionit të Zëve Shqiptar, të cilët kanë nxitur edhe protestën për eliminimin e ligjit për teste eksterne. Prandaj them që ne jemi të sprovuar me konceptin e protesteve, nuk i frikohemi dhe jemi të gatshëm për të reflektuar në bazat e tilla, por mendoj që duhet të asistohet edhe nga kjo aspekt i kulturës qytetare. Okej. Ku sikur i dëgjoni studentët që kanë këto ankesat, çfarë përshtypje lën kjo? Kështu ta them drejtën, besoj që e di edhe Aritoni, kam pas student. Çdo herë që kemi ligjërata, që kemi ushtrime, që takohemi me student, që jemi në forume të tilla, domethënë ne bisedojmë, pasi që ky është një proces. Dini, krijimi i dy universiteteve shtetërore në gjuhën shqipe, domethënë që nga viti
realisht institucionalizimi i Universitetit Tetovës, hapja Universitetit Nën Terezës, lënja e autonomisë të plotë, domethënë, të universiteteve krijon edhe, domethënë, përpjekje për të krijuar vlera, përpjekje për të krijuar elita, por ama përpjekje edhe për të definuar probleme. Dakor, sipas jush, universitetet të ne janë autonome plotësisht, apo? Po. Dakord. Jo, do më thonë... Po, okej, mirë. Pa busqesh e ironike, po mendoj ma vërtetoni të kundër të. Jo, nuk busqesh, a unë thash, a janë autonome universitetet në Maqedoni? Besoj që janë autonome. Fokusimi i problemeve, do më thonë, tani flasë si ligjerus, fokusimi i problemeve duhet të bëhet gjithmonë në forume të caktuara. Ju e dini se demokracia në Maqedoni, por edhe zhvillimet politike në Maqedoni, 3 apo 4 vitet e fundit kanë qenë të brishta, me, do më thënë, të pasuara me protestat të ndryshme, konceptet të ndryshme të protestave, do më thënë. Por ama, mendoj, vlerësoj, që përpilimi ligjit të arsimit lartë, përpilimi strategjive të ndryshme në arsim, për dallim nga Shqipëria që është shtet nacional, këtu kemi bëjmë me shoqëri dhe shtet multietnik, prodhojnë probleme të ndryshme, sfida, të cilët ne kryesisht duhet të rim ballë, të flasim, të bisedojmë, më thënë, në forume të tila, gjithashtu politika ku mund të ndihmon bën mirë, më thënë, por autonomia e universitete, autonomia e forumeve, këtu dhe më thënë kanë ndryshuar nga dekada e kaluar. Unë vetë kam qenë student vitin 2006, 2008, thënë ku nuk kemi guxu të flasim në universitet për ndonjë subjekt tjetër apo gjëtiu, dhe më thënë tani sot në ditët e sotit mendoj që mendimi kritik është i pranishëm në universitetet tona dhe varsisht se tani për çfarë probleme duhet flasim. Në Shqipëri flitet për tarifat, që nuk është problem këtu, për shembull arritoni ka kryer 50 euro semestër, mendoj, ose 100 euro viti, do të thonë tarifat janë më të ulta, mund të flasim për standardin e ligjëratave, mund të flitet një ashtu edhe për ngritjen e vetëdijes së vetë studentëve, se sa përgatiten ata në provime, se sa ata janë të pranishëm në ligjërata, mund të ketë aty këtu edhe ndonjë rastja të abuzimeve të ndryshme të cilet realisht, dhe me thënë, unë si ligjerues, i inkurajoj... Tarifat e universitetet e ne janë shumë të shtrenjta. Mereni, për shumë, për masterin, këtu e keni rrët 750 euro një semestra, po. Tiranë e ke 500 euro vitin. Tani ne flasim për studimet diplomike, nëse bëjmë një paralele me atë që pëndodhë në Shqipëri, dhe jo gjithmonë problemet që ndodhin në Shqipëri duhet t'i aktualizojmë edhe këtu, por ama shoqëria shqiptare, por edhe shoqëria akademike, është e hapur për t'i diskutuar këto çështje. Okej, Flehron. Nuk t'i replikoj pa tjetër, sidomos të ku tha se universitetet kanë një autonomi, fatkeqësisht nuk e kanë atë autonomi, flasë për universitetet shqiptare, shtetërore, dhe fatkeqësisht gjendja e mirueshme e arsimit shqiptar, dhe me thonë, është edhe pasoj e politikës, respektivisht e pushtetit ku bëdhe i bën pjesë një kohë të gjatë. Po, kur e thoni që nuk e kanë autonomi, ju më duhet të argumentoni. Po, ja, tani po të japë argumentet. Një foto më rranë sui para disa ditëve të liderit, me thoni, BDI-s, një grupin madhë profesorës, analistës, ishën në Konak, nuk kam asgjo kundër, dhe me thoni, aspektit privat që ishë të shnohet, pa jo fletë se, dhe me thoni, shumica ose një pjesë madhe e profesorëve, dhe me thoni, një ndendikimin politik të BDI-s aty. Shumica e funksionarëve shtetërorë të BDI-s janë profesorë në Universitetin e Tetovës, gjithashtu Nën Terezës, kemi gjithashtu rektorin e Nën Terezës, cili vjen nga politika edhe rektori tjetër. Dhe me thënë, nëse bëjmë një analizë dhe një të retrospektiv të madhe, Bashkimi Demokratik për Integrim ka një përgjithësi jashtëzakonisht të madhe për përgjithësi për sistemin arsimor, e ka sakatuar në mënyrë të skajshme, dhe me thënë, për shkak partizimit, nepotizmit. Kjo ka ndikuar, dhe me thënë, edhe tek studentet që mos mund të jenë të zhunshëm, andaj është koha që studentet të mobilizon dhe spaku të ngrenë zërin për çështjet e tyre, dhe me thënë, spaku ata që janë studentore, ma dje, kam përgjithësi, dhe me thënë, se janë të rritur që të meren edhe me çështjet politike, dhe me thënë, gjithmonë në interes të tyre,
të mos jenë në ndikim të partive politike, që ofshim të pozitës apo të opozitës, protestat e drejtanishme, si qëtash, kanë patur sukses, nëse është protestuar për rastin e Mostrës apo rastin e Sopotit, është treguar se ata kanë qenë të pafajshëm dhe kanë pasur të drejtë. Kanë protestuar edhe për Universitetin e Tetovës, për çështjen e flamurit, gjuhës, domethënë gjitha këto të protesta kanë qenë të arsyeshme, por kërkohet përveç studentëve të guximshëm, kërkohet edhe një elitë e profesorëve. Ju e keni parasysh në protestat e 81-shit, dikur Albin Kurti kur ka qëndruar në krye të protestave, ka qenë komplet stafi i profesorëve të cilat i kanë nxitur. Këto jo se nuk i nxitin, këto i heshtin sepse janë të kapur nga partia politike, respektivisht nga pushteti, dhe në format të ndryshme parandalojnë, a flitet, a dihet se studentët, domethënë, kanë me plot të drejtë ngrenë zërin ndaj arsyes, ndaj problemeve. Unë me kënaqësi ndëgjova studentët dhe uroj që kjo mos jetë vetëm pjesë debatit nëpër studio, por sinqerisht duhet një mobilizim për krahë gjithsesi, që nuk mund të mungojë në asnjë aspekt. Partia jonë, domethënë, si parti opozitare, nuk do kish dashur që nëpërmjet të protestave të studentëve të poentoj politikisht, por e ka obligim, sepse pak a shumë lëvizje studentore me partitë opozitare gjithmonë kanë një përcaktim të njëjtë, sepse shprehin pak naci ndaj pushtetit. Është koha tani flitet edhe për ndryshimet kushtetuese, ku duhet të jenë më të zhurmshëm, sepse edhe lëvizjet që ndodhin, domethënë, në Francë, në Shqipëri, japin një impakt të zgjuarësisë edhe këtu në Maqedoni. Shpresoj që të ketë edhe këtu protesta, të jenë patësore. Ju e dini edhe LSDM-ja falë protestave, domethënë, u ngrit, nëse u kujtohet revolucioni Laraman, edhe pse tani ka pak naci. Domethënë, gjithmonë protestat ka dhënë efektin e tyre. Në Tetov kemi pas rastin me protesta të shumta, domethënë, që kanë patur sukses. Ka qenë protesta e guerrilles kundër ndotjes. Nuk janë vetëm çështjet e arsimit, po janë disa çështje tjera ku studentët duhet të jenë shumë të zëshëm. Kemi protesta kundër kazinove, kundër bastoreve, të gjithë këto, domethënë, e devalvojnë jetën tonë, dhe ne kemi obligim për hir të fëmijëve tanë, të ardhmes sonë dhe të shqiptarëve, edhe për çështje etnike të dalim të protestojmë, sepse koha ka treguar se gjithmonë kemi pasur drejtë dhe ka qenë një mekanizëm, domethënë, që i kemi fituar të drejtat edhe nëpërmjet protestave. Pra, ju po thoni që duhet të realizohet edhe te ne një lloj proteste. Patjetër që duhet ngritet zëri, sepse nuk mjafton vetëm politika me anë të debateve apo qofshin edhe amandamenteve të ndryshme. Është mirë që të ngrihet vetëdia, dhe sektori civil të duhet të jetë pak më i zëshëm. Fatkeqësisht sektori civil ka qenë pasiv në përjashtim me raste të caktuara. E përmenda rastin e Kuguerrës ku pati sukses. Ne duhet të ngrihemi në protestë edhe për çmime të jashtëzakonisht të mëdha, monopole që i ka EVN-ja, apo për raste të tjera që e goditin, domethënë, xhepin e qytetarit edhe ashtu të varfur të Maqedonisë. Janë të gjitha këto procese për ta bërë një jetë më të mirë, domethënë, për qytetarëve, për të kërkuar vende të punës, për të forcuar sektorin privat, sepse kemi vetëm punësimin administratën shtetërore ku punson vetëm të rinjët e BD-s. Ç'u bëhet me ato të rinjë tjerë që nuk i takojnë BD-s? Domethënë, kemi një proces i cili e devalvon elementin social. Ju e dini se çdo i ri i cili mbaron fakultetin e ka nevojë që të punësohet, të krijojë familje. Është e pamundur një rrej që sot të punësohet i cili nuk i takon BD-s. Dhe ne jo rastisht kërkohet ndryshimi i nevojshëm politik që të vijë në shprehje një pjesë tjetër e rinisë që të krijojë një perspektivë. Suksesshëm që janë të punësuar, po që nuk i takojnë subjektit. Domethënë, përpjekjet e tilla për ta përvetësuar debatin, domethënë, krejt kësaj që ndodh në Shqipëri, janë sa ironike aq edhe djallëzore. Nuk është mirë ti helmojmë studentët. Më thonë, është mirë t'i fokusojmë probleme, të bisedojmë për zgjidhjen e tyre, të shohim hallin e studentit shqiptar, të shohim se si zgjidhet një problem, më thonë, dhe si krijohet fillimisht, edhe mandej, më thonë, bëjmë që ata përpjekje ti kryesisht edhe ti institucionalizojmë. Por ama, nuk kisha dashje ti politizojmë tentimet e tilla se politika tjetë të drejtë. Në qoftë kryesisht, domethënë, rikualifikimi i lëndës së Almerit sigurisht se nuk do të kishte protest. Domethënë, protestat gjithmonë një refleksion e shprehjes së paknaçisë. Kështu flakon, domethënë, të dytë kemi qenë student, un kam qenë student kur jemi dërmuar që tek në Pallat Kulturës, atëherë ke qenë një subjekt tjetër, domethënë, dhe ato kanë qenë protestë. Ngriheshim, ngrenim zërin ndaj politikanëve të ndryshëm, shovinistë dhe nacionalistë, të cilët shpreknin në këtë qytet multietnik, sërish, do me thonë, duan të jetojnë me etiketime, me paragjykime për popullin tonë, po ishin studentet e Universitetit të Tetovës, të cilët ngrenë zërin. Tentimet e tila nuk ka.
Mund të kemi probleme, do të thënë këtu. Se nuk patën timin tila prej studentëve të Universitetit e Tovës, që sot nuk e kanë atë guxim ngritën, edhe protestojnë për probleme që ndodhin brenda universiteteve. Po ju vetë jeni studentë, pse s'e keni? A është më vonë e drejtë tash apo? Unë bashkë me ju do protestoj. Po çfarë do të protestojmë? Për arsye se ne kemi pjesë protestës. Kush ka forcë ta mohoj nëse do? Ju më thënë për çfarë do të protestojmë? Drejtimet e disperzuara, ku do të thonë nuk donin që ata të largonin prej Shkupit dhe shkonin te Tov, padyshim që ka shkaktuar shumë probleme. Do të thonë që do flasim, se unë studentët e heshtën atë protest pas një kohë të caktuar edhe unë po flas tash edhe për përfaqësuesit që i kemi ne, unë jam brenda domethënë organizatës tonë në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Ka probleme që janë shumë më të këqija se në të gjitha universitetet e tjera. Si, por ashtu si studentët domethënë edhe në debatin e kaluar në këtë emision ku ne kemi qenë përfaqësues për një pjesë të profesorëve, domethënë si denoncioni, domethënë të hapim debat për profesor XY-nin. Debatet, domethënë për debate të tilla, për tryeza të rrumbullakta, ne ato e kemi shruar. Ato kërkesa ne vetë se e kemi qartë se çka po ndodh aty. Ne po vazhdojmë të kërkojmë me projekte konkrete dhe zgjidhje konkrete prej Ministrit të Arsimit që ta zgjidhë procedurën atje. Universiteti Shtetëror i Tetovës është kështu, do më thonë, komplet i politizum. Dhe unë mendoj që politika nuk ka çka kërkon në arsim. Ndërsa sa i përket punësimeve, mund të përjashtohet çështja e Aritonit ose politikologu, do më thonë, që janë punësu, ndoshta pse kanë pas fat. Unë për ju tregoj juve, unë e sendor shqiptar para një, do më thonë, para një muaje, ka pas një pjesor online ku është përndarë në të gjitha universitetet, për shkak të ikjes të rinjve prej këto. Prej numrit të përgjithshëm të cilët janë anketuar, 95% të e trinve, do më thanë, pretendojnë të largojnë prej shtetit për arsye se nuk ka hapësirë për vende pune. Dhe mënyra se si punsohen në Republikën e Maqedonisë, ajo bëhet në përmjet partive politike. Basit nga ajo se sa është problem, por duhet të zgjidhet në ndonjë forum tjetër. Të bisedojmë, të është hapur problem për problemet... Drejt për së drejti lidhet me studentët për arsye se ajo të demotivon. Nga ana tjetër, politizimi në Universitetin Shtetëror të Tetovës e ka bërë që tulet motivi studentëve të ngritën protesta. Dhe në këtë rast Unioni, po dhe Forumi Rinor Shqiptare dhe të tjerët, do më thënë ka pas tentativa që të afrohen me ato. Unë jo rastësisht pak më erët e cika se nuk anashkalohet, do më thënë që shqe e protestës. Nëse vazhdojmë që ngelim të heshtur, si përgjigje, preministis arsimit edhe universitetet, do më thënë duhet të ketë punime shkencore. Jo, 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 nuk e kam fjallën të punsojnë në universitetet. Do më thënë, nëse unë do t'jem në elitat politike, kur ju do të magjistroni? Si që po tentoj në Universitetin e Tetovës, gjenerat pas gjenerate, le ta mohon dhe Aritoni dhe të gjithë, një elit e mirë e profesorve, studentet më të mirë, po i motivojmë, pamvarësisht të cilit subjekt politik i takojnë. Nuk e di që ka ndonë në Universitetin e Shtetëror të Tetovës, edhe qështë unë tash po flasë si ligjerues. Nëse ndonjë nga ligjeruesit, pasi që edhe Obama, president i Shtetëve të Bashkuara, ka qenë presor në fakultetin juridik. Po, nderuar, nuk po flasë vetëm për punësime në universitete, po flasë për punësime të përgjithshme. Ajo është temë e ndonjë debati tjetër. Është temë... Po mendoj që do t'i hapim problemet që i kemi student. Do më thonë problem, po problemet janë të shumta, po njëra prej problemeve kryesore është kjo. Gjithë ka katastrofale e konvikteve, do më thonë çështja e korrupsionit në universitete, çështja e... Vetëm pa, konvikte do më thonë, jemi një shtet i vogël. Edhe realisht konviktet më shumë shfrytëzohen nga pala tjetër. Tash të folim drejt. Po, kjo është realiteti shumë i lidhur. Po, konvikte do më thonë, Shkupi Tetovës 40 km. Mbyllet programet e disperzuara të Tetovës në Shkup, për arsye se nuk mund të ketë dy apo tre universitete shqiptare në një vend të caktuar. Me mbylljen e disperzimeve në Shkup, paralelisht hapet universiteti i dytë, domethënë në gjuhën shqip, Universiteti Nën Tereza. Okay. Edhe ky problem mendoj se e kemi diskutuar. Nuk them dhe nuk shfaqsohem as politikisht, por as personalisht si ligjërues nga po problemet e shumë të qenë. Duhet të diskutojmë, duhet të flasim, se shikni, përpjekje për të krijuar elita, diskutimet ne i kemi kry. Na tash po kërkojmë thjesht tulet Ministri Arsimit me neve dhe ti shef ato zgjidhje dhe ato diskutime që ne kemi bë. Sepse deri sot nuk ka pranë. Po ju duhet ta detyroni. Nëse edhe një kohë të shkurt, domethënë nuk përgjigjet pozitivisht, atëherë ne shkojmë me, domethënë organizimet e tjera që kanë qenë parlamentet studentore dhe Ministri i Arsimit është profesor Arbër Adem. Çdo të mërkurë keni në Universitet Tetovës. Pse nuk ligjëratat janë publike? A ka eksponent politik ju jetë profesor universitari. Me të vërtetë nuk besoj se BD-ja është ndërruar në Akademi të Shkencës. BD-ja realisht, BD-ja... Dhe potencot, jo, jetë se njifemi personalisht e matë. Mu më kartë rasti me disa debatuz, gjithë dalin profesor universitari.
Me thonë, BD-ja duhet këti bajnë në largë duart, ndaj universitetet të dëtokës. Mundet e vita e re BD-is, jemi këtu tash, nësë mund të largohemi në universitet. Me thonë, para se të këtë lindur BD-ja, niveli arsimit ka gjenë shumë me lartë basë periudës në 97 kur ka gjenë universitet jo legal, me thonë. Tash, duhet këtë kujdes politika, sidomos, ju mereni, duhet edhe mediat të analizojnë, edhe profesorat, edhe mësimdhënësit, mënyrën se si i kanë marrë tituj dhe shumë elementet tjera, dhe presionin politik, dhe më në fund edhe deklaratat e liderit tuj, i cili kritikon nivelin edhe të arsimit të Universitetit të Tetovës, faktikisht i kritikon kuadrat që i ka pjesë të Universitetit të Tetovës. Po e bën atë pasit që se bën ju, më thonë. Jo, ne e bëjmë vazhdimisht. Po nuk po të dëgjojnë që... Oshtë mirë dhe me thonë që pushteti, BD-ja, po qëfar do partit, me thonë, të ruaj dhe të le autonomin e universitetetve të zhvillohen në suazat të pregatitjeve, se ky fenomen nuk ndodhen të universitetet maqenase, nuk është rastit të Shënkirilit dhe Metodit. Ministrin e Financave, ke profesor universitar në fakultetin juridik, ministren e Drejtësisë, e ke kuadër të fakultetit juridik. Do me thënë, ne nuk mund t'i lëmë punët pëse jemi BDI, ose të vazhdojmë të... Do me thënë... Lejdo, ju kishit para disa ditësh, kur ishte zëvendës kryeministri Bojar Osmani në një panel diskutimi në Universitetin e Evropës Jugëlindore, një grup nga ju u qua dhe në formë proteste, do me thënë, e lëshoj salën duke thënë dhe disa fjallat. A është kjo një formë, ose qëfar fituat duke bërë këtë gjestë? Atër, une pak do të dosha të ndërlidhe me paraforësit e mi. Okej, do t'ja për pas taj, se mos humbët ajo debatit. Me në të asemi. Po, do me thënë, themi sidomos për Universitetin Shtetëror të Tetovës është autonom dhe nuk ka tarifat larta, vërtet është qesharake, nga se vetë vi nga i universitet. A i universitet tashmë është ndruar në një akademi politike ku çdo funksionari tashëm i Bashkimit Demokratik për Integrim apo ish funksionar është profesor ose ka qenë profesor në atë universitet. U diskutua se sa e ngrinë zërin studentët, pikërisht është kjo një faktor të cilët, ka një grup të studentët të cilët frigon që të ngrinë zërin për arsye se për arsye të pasojave. Nga ku shprigohen? Nga kuadri i BD-s, të cilët që janë profesorë në Universitetin Shtetëror të Tetovës, se duhet të paguajnë pasoja të cilët duhet të largon nga universitet tjetër. Le denoncon dhe një student që personalisht drejtonin, më thonë, i ka mohu të drejten, qëfar do që të drejte, si asistent? Nuk plasim personalisht për ju, për studentet, për profesorët në përgjithësi. Po drejtoni, tjetëri, arbre, të gjithë. Ka pas rastet të tila të cilët janë dashur që të bëjnë transfere në universitetet tjera private për arsye të kësaj. Ndërsa sa u përket tarifave, unë doj përmend vetëm di tarifat të cilët vërtet janë banale, bisedohet për vërtetimet praktike të cilët i marim nga institucionet shtetërore. Për shemull, juristët zakonisht shkojnë në gjykatën themelore në Tetovë dhe marrin, nga jo gjykatë marrin vërtetim dhe të njëjtin vërtetim të cilën na jep gjykata, ne e paguajmë 3.000 denar në Universitetin Shtetëror të Tetovës, që nuk ka asnjë sens, asnjë logjik. Ose 5.5 milion denar cilët i paguani për aktivitete studentore dhe nuk i dini se kushkojnë. Po, ashtu edhe nëse një student dëshiron të të regjistrohet nga Universitetin Shtetëror të Tetovës dhe të shkoj dikun tjetër, duhet të paguaj 6.000 dinar për të tërhek dokumentat. Edhe kjo është një shifër vërtet banale dhe nuk mbanë asë një arsjetim për këtë pages. Për ndryshuar drejtimi? Qëfar vështirësia administrative mund tjetë që të pagua 6.000 denar për ndryshuar drejtimi? Këtë duhet ndoshta do na je përgjigje dritani ose... Nuk jam do me thonë në organet të udhëheqse të rektoratit, jam asistent në fakultetin juridik, asistent doktorant, shpresoj të doktoroj dhe nga unë si ligjerues në lëndët e mija mund të baj përgjithsi. Për qështje tjera, prandaj edhe thash, të gjitha universitetet janë autonome, keni problemet të ndryshme, fokusoni dhe keni adresën, dini ku të adresojni, prandaj duhet të ndajnë problemet dhe të shojmë se qëfar zgjidhje keni. Unë nuk kam dëgju për këtë problem, do shtë edhe është, vëllau im ka studiu në fakultetin juridik në Universitetet Tetovës, djemë të mi të cilë dhe me thënë, fatë mirësisht, apo fatë këtësisht janë të lindur në Norvegji, unë do të insistoj që ata të rritën këtu dhe të studiojnë në po të njëjtin universitet ku unë ligjeroj, thonë dhe se kjo është vlerë, kjo është tradit, me thënë, në kontinuitet të kryojmë vlerë dhe të kryojmë tradit dhe të kryojmë elita.
nuk mban fjalës e ligjëruesit të njërës partia për tjetërës. E dini pse? Dritan, personalisht kështu. Partia Demokratike Shqiptare është bëhë copa, domethënë në 2-3 subjekte tjera. Dhe tani edhe në fakultetin ekonomik apo fakultetet tjera të UT-s keni ligjërues. Ashtu në cilin fakultet, në cilin njësi? Fakultet juridik kam qenë dhe personalisht në fund të vitit 3 për vetëm një provim për shkaqe politike kam dashur që të bëj transfer në një vëzhgim tjetër. Pse për shkaqe politike, më kusht? Tash nuk duhet dhe të përmendim emra të përveçëm, me gjithat problemi ka qenë me profesor kuadër i lartë i BDI-s, të cilin për arsye se nuk ishe mundësi se si të kaloj provimin dhe bëra transfer. Mirë, ke pas ndonjë impresion konkret, si ka mundësi pedagog? Nuk doa të futë më shumë në këtë. Po prandaj, po mirë. Urdhëro gjeni se mos mblem mua. Po qeni i shkurt, vetëm do të tentoj të jap një shembull personal. Që Universiteti i Tetovës është i fituar me gjak edhe me djersën e shumë gjeneratave të shqiptare. Kemi dëshmorin Abdulselam Eminin. Kjo nuk diskutohet, është e pakontestueshme. Po kjo është element vlerë historike. Sot, vlerë historike. Që nuk e ka as një universitet tjetër. Këtu do të thotë këtu mbaron një kapitull. Kapitulli tjetër, që është UT e partizuar, nuk ka diskutim. Nuk ka diskutim, unë do të japë një shembul, goni konkret. Unë jam magjistër i shkencave politike, ka 5 vite që kam kryer masterin, mirë po kam mbaruar në Universitetin Shën Kirili dhe Metodi. Nuk një e mirë me akademikët e UT-s, dhe më ka rastisur njerë me një panel të pyës një dekan, aso ky rastimi ka 3 apo 4 vite më erët, rastisa me një panel diskutimi me një ish dekan, dhe me që mbarova edhe masterin, isha i inkurajuar që të vazhdoj edhe si asistent, dhe të të kyqëm në jetën akademike, dhe e pyta dekanin si është puna e pranimit të kuadrove të treja në UT. Edhe përgjigja e ti e thjesht, e shkurt, shumë shqip, gjenisti e di si shkojnë punët. E ta që ke parasysh një dekan kur thot gjenisti e di si shkojnë punët. Një politolog që është aktiv, me shkrime, me aktivitete, në për tryezat ndryshme, e ka parasysh se qka do të thot ajo e di si shkojnë punët. Do të thot, duhet të vish deri tek një, tash kjo është ledzim interpretimi i jemi, duhet të kesh një libres partijake, dhe duhet bësh fushat para zgjedhore. A thua, këtë fushtet e domosdoshme? Unë tregova një rast personal timin, kështu betohem në Zotë. Do më thonë, mungon vetëm prononcimi i emrit të ti. Mirë po, ka shumë raste tjera. Për atë tash, mirë po, unë shumë pajtohem me ju nërmine. Shumë mirë edhe ju, edhe Aritoni, keni renditur brengat e një të riu, apo konkretishtën i një studenti. Jo, unë pikrish aty nuk pajtohem me mekanizma që ju po i ndërmerni. Prapo e të reqi paralelën të kë Tirana. As top show, as show tjera televizive nuk do të kishin dëgjuar dhe nuk do të flitnin për protestën në qoftë se studentët nuk do të ishin gjendur në rrugë. Unë thash, për një moment të entoni dilni nga tryezat. Mendoj që në mënyrë shumë direkte edhe profesori, Dritton Kuqi, ju dha një inkurajim që do t'ju përkra në qëfar do kërkese, apo në qëfar do proteste, kuptohet. Jo, në po flasë... Nërminja mund t'jetë motra i me Aritoni Vlloj, por ne po flasim për ngritjen e standardit të vedijes. Shumë e qartë. Nëse politizohen, kërësisht, rinia shqiptare, atë që e ka bu rinia shqiptare, dhe më thonë, në Maqedoni, nuk do mënë se është për të përshëndetër, pasi që nuk flasim ne vetëm për 10 ose 15 vitë. Janë 20 apo 30 vite të tëra. Profesor, ajo ka qenë vetëm një kapitull. Ta që jemi në një kapitull tjetër, duhet të kalojmë, ne po ecim. Pa tjetër. Ne duhet ta çlirojmë universitetin nga partia.
Ne nuk e mohojm, nuk e mohojm kontributin, do të çlirojmë. Si do t'i krijojmë vlera? Domethënë, pse në ligjërues? Driton, driton. Shkon në, për shembull, ministrin e për investimet e huaja e kemi nga një parti tjetër. Driton, në fakultetin ekonomik. Nuk ja mohon shembuj... Bashkimi Demokratik për Integrim nuk ja mohon kontributin askush. As për dhëtojmë, as për Po jo do më zdo, do më thonë shto funksionari bëdë i qynë në universitet. Jape për gjithësi. Vete dini... Nëse temi që do ta qlirojmë, anë në kupton që kjo, ne pajtojme që universiteti është i politizum. Nëse ju thoni që do ta qlirojmë, që ne e pranojmë që universiteti është i politizum. Si kryon elitat. Zëri nuk dëgjohet, që është i pajtë të rësushëm konceptivitetit për të simosë. Jo, duhet në rrugë, po ne nuk jam bashkë në matisë, nëse projekte të unë në matisë, si do të kryon elitat, dhe më thonë, përpjekjet për të kryu elitat është një proces shumë i rëndë. Elitat krijohen kur ne shkjerohemi nga satanistët. Nuk duhet t'i penalizojmë, nuk duhet t'i penalizojmë, drejton. Nuk duhet t'i penalizojmë aty këtu ndonjë funksionar të ndryshëm të partive politike. Të thash vetë Barack Obama ka është profesor i të, domethënë fakultetit juridik në Amerikë. Profesor, nëse ka ato kuadrat e universitetit, ka persona që Barack Obama nuk është ndarë. Vetëm pak. Aja, më thanë, është ironike ngona jote, mos më thanë me... Nuk mund të bëjmë atë krasin, tash. Kemi 15 vite që kemi akademi dhe universitet. Me siguri se djali im dhe djali yt do të jenë si Obama. Do më thanë, nëse prindërit s'kanë qenë. Para përsisht, 10 herë unë kom konkuru, do më thanë, jam doktorant i shkencave politike, me gjitha kushtet, do më thanë, e nevojshme. Se s'keni më përpjekje në Universitetin e Evropës ju blindorë, dhe më thanë, aty keni kryi, aty po më gjithë, aty e një kalit. Me atë të regoni se ne, vërte nuk pas kemi drejt, asë të konkurojmë në Universitetin e Evropës. Jo, vetëm e mora, kështu që nëse i plëconi kushe. Nuk e kemi bëhat, atë ndarja. Universitetit e Evropës ju blindorë, vërte ka arrit të arruaj një autonomi, dhe më thanë, edhe të aspektit politik. Dhe është një shembull i mirë. Mund të kemi përjashtime. Ne do me thonë, si shqiptarë, ja dëshirojmë të merrem në Universitetin e Tetovës për aspektin e se si është ndërtuar, do me thonë. Çfarë kauze? Edhe jo rastisht është pika e ndihshme, do me thonë, e jona, Universitetit e Tetovës. Flakron, ne nuk kemi krahat magjik dhe ta mbrojmë atë universitet nga devimet e ndryshme. Duhet të kemi denoncime. Ju edeni, keni njerëz shumë partiagosh në interesin tuaj, do me thonë, politik, që më vërtet jeni të kujdesshëm. Familjar të liderit tuaj, çka janë mbi natyrë shumë në Universitetin e Tetovës. Përmendni konkurset e fundit dhe përmendni një funksionar të punësuar në universitet. Ajo, nëse mund në kompenson për shkak bindjeve partijake i keni, këtë gjithë tjere të panelistët që pajtohen me mendimin tim, dhe kemi një mendim përbashkë që Universitetit e Tetovës, me thonë, është jarë zakonisht i partizum dhe është një element kancerogen, me thonë, që ka e godet shoqërinë shqiptare, për formën e punësimeve, dhe me thonë, ndikon në nivelin e dobet të studentve, të cilët nuk mund t'jenë konkurus, dhe me thonë, me profesor të cilët vinë nga provjencët partijake dhe jo ato akademike. Ata që këtu janë studentët, ata profesor duhet t'i denonconi nëse nuk janë me standarde. Po dhe me thonë, pyqjashtu, a kemi ne kulturë denoncimi? Ne vim studio dhe nuk përmendim, dhe kemi frikë, flasim për gjërat që kemi Qose ti s'ke kulturë denoncimi, i treguam rastet të cilët konkretisht prej studentëve, domethënë të cilët janë përfaqësues të Universitetit Shtetëror të Tetovës, të cilët janë pjesë e Unionit Studentor Shqiptar dhe pjesë e Tryezës së Rumbullak dhe Tribunës, meqense disa prej funksionarëve nuk kanë pas kohë të përgjigjen ftesës, aty domethënë kryetaret e parlamenteve studentore me emra dhe mbiemra, me raste domethënë kanë përmendur se cili profesor ose sa është numri i profesorëve të cilët kërkojnë korrupsion. Dridhën i Macedoni, nëse një profesor, dhe më thonë të keqë përdojë. Profesor, me që se pak marat ka që... Një, tjetëri, të ngritit vedia kolektive, nëse një legjeruës. A ju do të ngritit? Nëse dy legjeruës, mund të jenë përjashtime. Momentin kur ka pas e kukurila protesta për qështjen e ndotjes, unë dhe me thonë, si antar, si një administrator tash në këtë rol, se ja, s'kom pas fatin si ju të banë profesor në vistar. Momentin kur kom dalë protestoj, drejtarët, dhe me thonë, të ndryshëm, kanë qenë të kujdeshëm në atë se të shofën e kanë punësumit dhe kanë lëshu lista për të nënshkoj. E kanë ditë që do mbjëllet ju gokronë. Lene se nuk i kini inkura ju, dhe me thonë, ju edhe në momentet saktume, jo ju personalisht, po eksponent partijës të ujë, të e ditë sa ju bëndë dëmë pushtetit, gjithmonë, kjo është forma, vetëm të mbarë, lutëm, vetëm të mbarë, kjo është forma ku përheri ka parandalu. Momentin kur nuk ka mund të lutëm, momentin kur nuk ka mund të i parandaloj, kanë dalë edhe pa fje turpi e mbo pjesë aty në protestave. Rasti konkret, e këm pa,
në kryetarja juaj, dhe me thonë e partijës të ujë, ka dalë protestoje, e cila mund të ushtrojë ndikimin e vetë. Si në kryetarja, jo, jo, dalën fotografi para masës se mund dhejët keqë. Por, si në kryetarja partijës, ndikimin e vetë, duhet ndikojnë që vërejtë të ndaloje një kazino e cila është bërë në një vend të anim në reqistë të vogë. Po, me ndova se për jugohë në rëmin për... Që që unë nuk që ditëm nesër nëse i kenim protesta dhe këtë. Universitetin Shëtërur të Detovës, dhe më thëmë para 4 viteve organizimi Unionit Studentor Shqiptar së bashku me studentët tjerë, protest në lidhje me ligjin për administrator, dhe për të njëtën ka pasur debat publik i cili është inicuar brenda Universitetit Detovës, vetëm pak ju lutem, edhe për atë kam, dhe më thëmë që ka të flasë, në moment të fundit, prej Universitetit të Detovës në Shkup, nuk i kanë leju studentët që ta mbajnë debatin brenda dhe ata jashtë me fotore kanë folë. Brenda Universitetit, profesor kanë dalë ata dhe sigurimi... Ka forës me që dalë studentët, unë s'u kuptoj ju. Sepse kanë dalë sigurimi dhe studentët janë disë para Universitetit edhe kanë bajtër debatin aty. Ndërsa saj përken ndryshimeve të fundit të ligjit për arsimin e lartë edhe ndryshimet në tamë për ligjin e trinjve... A keni ndë një percepcion se diçka pë ta diskutojmë debat publik. Pjesë e debateve, do me thonë, publike në lidhe me ligjën arsimit të lartë dhe ligjën e të rinjve, jemi ftuar vetëm si Union, dhe kur kemi shku atje, fatkeqësia më e madhe ka qenë që ka pas rektorat të universiteteve, ndërsa askush nuk e ka pa të arsyeshme që t'i ftonë studentët. Ne nuk kemi qenë lajmëruar as për datën, as për ditën, as për mendjen, as, do me thonë, për absolutisht për asgjë. Në tresër umbullak, ne si Union e kemi marrë ftesën, kemi shku atje, kur kemi shku atje, kanë qenë të gjithë maqedonasit, parlamente studentore, organizata studentore, askush përveç neve si Union Studentor Shqiptar, askush tjetër nuk ka qenë. Dhe çka ka qenë, më e dëmshme. Hajde ta bisedojmë, pse studenti shqiptar nuk ka marrë pjesë aktive të jetë aktor dhe faktor në përpilimin dhe ndryshimin e dispozitës, dhe më thonë, edhe dispozitave ligjore, ligjit për arsimin e lartë. Sa është dhanë hapësira, ne kemi shku si Union, ne kemi pas, dhe më thonë, që ndrimet e tona dhe kemi punë për të njëtat. Mirë, po, dhe më thonë, nuk është marrë parasysh. Edhe çka është më e dëmshme, nuk janë këto dhe të tjere, por umiri në shqiptarës e shumë organizatat të tjera. Një element të disa studentëve që më pëlqej para disa ditëve në qytetin e Evropës e ngritën zërin ndaj, do të thonë, zëvendës kryeministit për çështje evropiane, me një debat ishte diçka në suaza të mobilizimit, do të thonë. Po i bëra pyetje më shumë për 20%, ishte diçka shumë inkurajuese. Edhe unë i takoj politikës, dhe nëse ne dhe njerë dhe jemi pushtet, do më gëzonte nëse student do ngrihen dhe nëse unës do kisha drejt, do shprenin në revoltën e tyre, kështu që ishtë një moment shumë i mirë, edhe kjo është në kuadrë të fushatës për 20%, për qështjën e gjuhës Shqipe, që mos tjetë gjuha e 20%, dhe është mirë që të përkrahet dhe gjithë, me thonë sepse kam informata se është organizuar nga një grupë të rinjësh, dhe me thonë edhe tifo grupësh, edhe ka për masat të mba, fushata mos më gjua 20%, për qështjën e gjuhës Shqipe, dhe kjo është e mirë, edhe në kuadrë të këtyre, unë besoj se edhe antarët e BDI-s, dhe me thonë. Edhe alianca është pak e përshia, ty po, s'ka problem. Pavarësisht, ne kemi obligim çdo proces i cili është qëllim mirë, dhe me thonë, në interes të kauzës, ta përkrajmë, për te komplekseve se dikush nga BDI-a mund në akuzës se ne jemi të përfshim. A unë jemi sigur që edhe antarë thjesht BDI-s kanë qefë që në ndryshimet kushtetuse, dhe me thonë, të hiqet 20%, por presioni duhet bëhet tek zyrtarët e BDI-s, sepse është një moment. Për te elementeve që ka i përmendëm tani, për tarifën për ato studenti shqiptarë, sot e ka obligim të ngrej zërin edhe ndaj pa drejtësive që kanë të bëjnë me çështjet etnike, dhe me thonë, përdorimin e gjuhës në kushtetutë, jo vetëm çështje teknike në universitetet të vetë, atoj dhe me thonë njën forca shtytës edhe proceseve politike edhe opozitës. Ne fillimisht gjithë duhet të ngritemi për ndryshimet kushtetuse, për të bëhë 2 tretat, për të integru në NATO dhe mande. Po Franca është në NATO, Franca është në NATO, po arritit protestoje dhe të fitoje pjesa protestuse, ku është djepi e demokracisë. Franca është periude Montesquies, kur e ka demokratizu shëqërin, darje pushteteve, Alebi ju politik nuk mba se ne duhet heshtim dhe gjithdo gjë pa drejtësie, sepse në qenë kemi në gratë procesës. Mendoj se duhet të integrojme dhe mande të gjithë bashku. Nuk mund të kremë në Alebi politik, se jemi prak të proceseve atlantike, dhe ne duhet heshtim për gjithë. Se nëse djalim do të balafaquat me një problem, dhe unë do të inkurajoj edhe djalin dhe të gjithë vëlezrit dhe studentët tonë që të denoncojnë problemet të ndryshme, më thonë, në institucionet. Nuk mundësim e u dhe NATO të vje dhe të gjithë problemet e tonë. A me ndonë se mund zhvillohet dojnë aktivitet Maqedoni të student dhe pa u përfshirë politika. A ka imunitet studenti sot, pra studenti pa u përzhvilluar të shka pa u përfshirë dhe një partia? Kjo është esenza që dhe pjo rasisht e thashën në fillim që e pamët që imi të njitet mendim që politika dhe partia kanë dy konceptet të ndryshme ideologike dhe
Dhe normalisht që studentët kanë vullnet, kanë nga dishmërinë, normalisht që kanë edhe komoditetin për të krijuar pavarësinë partijake për të realizuar interesa politike. Përveç kësaj, në sinkron vetëm në shkurt, përveç kësaj se nuk pa hapësirë të shprehem në aspekt asaj që ne duhet të hartojmë edhe strategjinë për vettingun social-ekonomik për dhe një kosisht edhe arsimor në gjitha universitetet tona për të reflektuar edhe donëncimet partijake cilë e reflektohen për dhe për të ngritë stimulimin e studentor. So studentën nuk janë të stimuluar ekselencë. So nuk kemi kategorisë sociale. Hajde, Toni, t'ja them për fund. Hajde, Bizet. Autonomia universitetit. Nëse ju kujtohet përgjimi i bombave, dhe me thonë. Ju kujtohet eksponente ju, Gjovat Ademi, si e kërkon të liderin të ujë për ta punësu dikend në UTO. Me thonë përgjimet për tjerë, tjera është rëgun edhe format e punësimeve. Mu më kujtohet momenti kur gjithë ligjerusit e universitetit i vendojë kryetari ministra. A keni parasysh se si kërkon një punësim të një njëri u të partijaks, një eksponent juaj, lideri tuaj partijaks. Ka pas profesor i Pavarur, që është bë ministr nga BD-ja. Vetëm se ka qenë profesor i Pavarur. Atë se sa mban ajo autonomie universitetit të Tetovës. Duhet të ngrisin standarde që funksionarë të arshëm të jenë me titull, dhe me thonë shkencor, dhe jo ti penalizojmë aty këtu, dhe me thonë pjesëmarrje në përparti politike. Se ne nuk argumente me organizimi i pushtetit shtetëror shkon domethënë në me që jemi në krejtësi përmes partive politike. Jo fun po do mbysin ta tregjis. Okej, atë do të jem shumë decid as individi, as kolektivi, as kombet historikisht nuk kanë marr atë që e meritojnë. Okay. Dhe thonë, gjithmonë individi, kolektivi, shoqëria, kombi, etnia, e marrin atë çfarë kërkon. Prandaj, po e japë këtë mesaj për ta ripërsëritur atë që thash në fillim, duke protestuar, duke treguar se çfarë duam realisht, do ta marrim automatikisht edhe atë që e meriton. Unë ju falenderoj për prezencën tuaj në emisionin e sotëm. Le të jetë ky një emision që vetëm hodhi disa indicie për emisionet radhës, por edhe për panele që mund të organizohen në strukturat të saktuara. Shikoj zëruar, faleminderit për vëmendjen tuaj, natën e mirë dhe miru pashë.